5 këshilla se si të ulni stresin kur jeni në trafik. Trafiku i ngarkuar është një burim i shpeshtë i zemërimit dhe ankthit dhe me të përballet gjithsecili prej nesh. Ja disa këshilla se si të përballoni stresin në trafik. Përpiquni të planifikoni alternativa të tjera në vend që të ngisni makinën çdo ditë. Sa më shumë të drejtoni makinën në trafikun e rënduar, aq më shumë do të kthehet në një detyrë frustruese dhe do të mbani gjithashtu veten të stresuar. Të punoni nga shtëpia, të përdorni transportin publik ose mjete alternative si biçikletë ose monopad mund të jenë zgjidhjet më të mira. Planifikoni çdo herë rrugën që kaloni dhe kontrolloni atë në Google Maps për të parë se ku hasni më shumë trafik. Kujtoni se si të drejtoni veten dhe nuk është një garë. Duhet të qëndroni të kujdesshëm për të mbrojtur edhe nga aksidentet. Merrni një pushim nëse e shikoni të vështirë për të shkuar në punë. Çaktivizoni telefonin tuaj dhe mos e shikoni orën, pasi qëndrimi i zgjatur në trafik krijon gjithashtu edhe strese të pakontrolluara.